Këta persona morën pakot brenda kontenierëve të cilët ishin ndaluar më parë në Greqi në kuadër të aksionit. Adrian Bega ka përdorur një kartë për të hyrë dhe për të dalë nga porti, ndërsa lëvizjet e tij dhe të bashkëpunëtorit janë regjistruar nga të gjitha kamerat. Duke shfrytzuar faktin që kishin akses në hyrje dhe daljet në port, bën të mundur nxjerrjen e një sasie lëndë narkotike nga konteneri ku ndodhej në sheshin e kontenierëve dhe dërgimin e saj në një zonë të sigurt që ata mendonin, por që është sekuestruar nga policia gjatë operacionit. Kanë qenë autoritetet e shtetit fqinj dhe DEA amerikane të cilat kanë sinjalizuar policinë shqiptare, duke i kërkuar të verifikojnë kontenierët që ishin nisur për në Durrës. Për të rënë në gjurmët e trafikantëve, policia greke zëvendësoi kokainën me oriz, në të cilën vendosën GPS për të qenë në ndjekje të vazhdueshme të vendodhjes. Të vetmit që u paraqitën në port ishin 2 persona tashmë të arrestuar, të cilët janë punonjës të sigurisë. Duke shfrytzuar këtë fakt, ata kanë hyrë lehtësisht te kontenierët duke përdorur kartën e punës. Pas kontrollit në port u faktuan dyshimet e autoriteteve greke, pasi në dyshemet kontenierëve kishte kokainë. Sipas dëshmisë së marrë nga një prej të arrestuarve, bëhet e ditur se ata kanë hyrë në port nga ana e urës së Dajlanit dhe kanë mundur të marrin disa nga pagot me drogë. Më pas janë larguar me një automjet me targa franceze. Më pas ata kanë vijuar rrugën drejt shkëmbit të Kamajës, kur gjatë ecjes kanë kuptuar se diçka nuk shkonte. Ishte pikërisht Gentian Malindi që kuptoi se në pagot e kokainës kishte edhe oriz, dhe më pas ka pikasur një automjet që po i ndiqte. Në këtë moment trafikantët e dyshuar kanë hedhur lëndë narkotike jashtë automjetit dhe i vetmi që ka mundur të arratiset është Edasi Malindi. Të premte Altin Misliaka, 35 vjeç, një prej të arrestuarve, doli përpara gjykatës së krimeve të rënda, ku u njoh me masën e sigurisë arrest me burg deri në përfundim të hetimeve. Për shtetasin tjetër të arrestuar Adrian Bega, krimet e rënda pritet të caktojnë masën e sigurisë në një moment të dytë. Shtetasi i shpallur në kërkim Gentian Malindi ka qenë edhe më herët i arrestuar dhe proceduar për drogë, pasi në qershor të 2013 është ndaluar në një furgon mallrash, ku u gjetën 500 kg kanabis. Lënda narkotike vinte nga Lazarati dhe arrestimi i tij u bë në kuadër të operacionit të koduar Sfida. Gentian Malindi është personi i tretë i shpallur në kërkim për kokainën e kapur në Durrës. 42 vjeçari, djali i avokatit Ilir Malindi, është i njohur për policinë pasi është arrestuar në qershor të 2013 me 500 kg kanabis. Avokati Ilir Malindi tha për Ora News se djali i tij nuk ka lidhje me kokainën e kapur në Durrës dhe nuk do të dorëzohet derisa të zgjidhet çështja. Gentian Malindi është personi i tretë i dyshuar si i përfshirë në trafikimin e 137 kg kokainë të kapur në 2 kontenierë në Durrës. 42 vjeçari tashmë në kërkim policor është i njohur në fushën e biznesit të peshkut. Ai ka në pronësinë e tij një varkë e cila peshkon në detin Adriatik, që në QKR mban emrin e biznesit Anyway. Gentiani, djali i avokatit të njohur Ilir Malindi, është person i njohur për autoritetet shqiptare, pasi më 8 qershor të 2013 ai është arrestuar nga policia pasi u kap me 500 kg drogë të llojit cannabis sativa, por më vonë gjykata e liroi. Droga u kap nga policia në zonën e plazhit, e fshehur në një furgon tip Benz Mercedes, e cila kishte si destinacion Italin. Lënda narkotike vinte nga Lazarati, ndërsa arrestimi i tij u bë në kuadër të operacionit Sfida. Në atë kohë gjykata e la të lirë pasi një person tjetër mori përgjegjësinë për këtë sasi droge. Ndërkohë avokati Ilir Malindi ka thënë për Ora News se ai nuk ka lidhje me kokainën e kapur në Durrës. Djali im nuk ka lidhje me lëndë narkotike të sekuestruar. Ai është shpallur në kërkim pasi një prej të arrestuarve ka përmendur emrin e tij si porositës. Gentian Malindi nuk do të dorëzohet derisa çështja të marrë zgjidhje ligjore. Po ashtu edhe avokati Malindi është i njohur për policinë pasi në vitin 2015 u arrestua me akuzën e përndjekjes me anë të mesazheve ndaj gazetarit Sokol Balla. Pas daljes përpara gjykatës, togat e zeza kanë vendosur masën e sigurisë detyrim paraqitjeje, me argumentin se avokati Ilir Malindi nuk paraqet rrezikshmëri, ndërsa në vitin 2014 avokati nga Durrësi ka patitur në gjykatë ministrin e brendshëm të asaj kohe, Sajmir Tahirin, me pretendimin se për disa muaj radhazi policia përndiqte dhe dhunonte djalin e tij. Për këtë arsye, avokati në ato kohë kërkoi dëmshpërblim prej 5 milion lekësh nga Tahiri. Këtë të premte, policia ka finalizuar operacionin Kuito, ku u arrestuan 2 persona, Altin Myslihaka, 35 vjeç, dhe Ardian Bega, 53 vjeç. 2 të arrestuarit, së bashku me Gentian Malindin, ishin pritësit e sasisë prej 137 kg kokainë, e cila vinte nga Ekuadori dhe nëpërmjet Greqisë kishte mbërritur në Shqipëri.
Pasi kanë qëndruar për një muaj në kërkim policor, 8 personat akuzuar se kanë bashkëpunuar në vrasjen me paramendim të 26 vjeçari Santiago Malko janë shpallur zyrtarisht në kërkim. Gjykata e Tiranës ka miratuar kërkesën për vendosjen e masës së sigurisë për ta dhe ja ka kaluar çështjen për kompetencë prokurorisë së krimeve të rënda. Fiks një muaj nga vrasja 26 vjeçarit Santiago Malko, prokuroria e Tiranës është drejtuar gjykatës për të kërkuar masën e sigurisë arrest me burg për 8 persona të dyshuar si të përfshirë në ekzekutimin e 26 vjeçarit. Prokuroria ka kërkuar masën arrest me burg për vëllezërit Leonard dhe Erlis Duka, Fatmir Hyseni, Gjoni Nica, Oltian Loka, Ilir Selmani, Aleksandr Maxhaku dhe Dritan Agai. Ndaj tyre janë ngritur akuzat e vrasjes me paramendim, armbajtjes pa leje, vjedhjes, vepra këtu të kryera në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Gjithashtu gjykata ka miratuar dhe kërkesën për kalimin e çështjes për të hetuar nga krimet e rënda pasi të pandehurit dyshohet se kanë funksionuar si grupi i strukturuar dhe po hetohen dhe për vepra të tjera penale. Për identifikimin e autorëve kanë ndihmuar kamerat e sigurisë që janë sekuestruar ditën e ngjarjes, të cilat kanë fiksuar se autorët e kanë ndjekur viktimën gjatë gjithë ditës duke ndruar 3 makina. Burimet bëjnë me dije për radio televizionin Ora se dyshohet se një nga 8 personat e shpallur në kërkim mund të jetë ekzekutori. Për motivin e vrasjes, hetimet janë përshëndruar te konfliktet e mëparshme të viktimës me të pandehurin, ku nuk përjashtohej dhe pista e trafikut të lëndëve narkotike. Aktualisht për këtë vrasje ndodhet i arrestuar vetëm Blendi Teta, i cili akuzohet për moskallëzim krimi dhe ka mohuar të ketë lidhje me ngjarjen. Ekzekutimi i Malkos ndodhi mbrëmjen e 26 gushtit në afërsi të Xhamllikut në kryeqytet. Një bande e mirë organizuar që paguante grashta zëna të varfra bullgare për të lindur fëmijë për adoptim është shmontuar nga policia greke. Nënat biologjike paguheshin deri në 5.000 euro për lindje, ndërsa rrjeti mendohet se kryesohej nga një shtetas grek dhe një mjeke gjeorgjiane. Policia greke ka shkatëruar një rrjet të mirë organizuar që shiste foshnja për adoptim të grave nga shtresat të pambrojtura sociale. Operacioni i kryer në bashkëpunim me Interpolin përfundoi me prangosjen e 12 personave dhe procedimin penal të 44 të tjerëve. Prokurorët thanë se banda funksiononte prej vitit 2016 dhe përfshinte në radhët e saj punonjës të klinikave private, një avokat grek dhe një obstetër ginekologe gjeorgjiane, që mendohet se janë krerë të bandës. Autorët shfrytëzonin grashtat zëna me origjinë bullgare, të cilat kundrejt pagesës prej 4 deri 5.000 euro, lindnin në Selanik dhe u ashisnin foshnjën e tyre çifteve të huaja. Adoptimi i fëmijëve në total kushtonte deri 25.000 euro, por shuma ndahej mes nënës biologjike, spitalit, ndërmjetësve apo antarëve të grupit kriminal. Përpos grave të minoritetit të rom në Selanik, shfrytëzoheshin dhe vajza nga Gjeorgjia dhe Rusia. Ato u nënshtroheshin trajtimeve për dhurimin ose shtimin e numrit të vezorëve të tyre në këmbim të shumës deri 1.500 euro. Rrjeti u zbulua në muajin mars, kur një grua shtatzën 30 vjeçare u ushtrua në një klinik private në Selanik me probleme me shëndetin. 2 javë më vonë, një qytetare që fliste greqisht por me theks të huaj, telefonoi klinikën duke pretenduar se foshnja e gruas së shtruar do të shitej, ndaj nuk i duhej besuar nënës biologjike. Mendohet se në 3 vitet e fundit grupi kishte përfituar mbi 500.000 euro nga adoptimet e paligjshme. Prokuroria ka njoftuar se prindërit adoptues nuk do të hetohen dhe as nuk rrezikojnë të humbasin fëmijët e tyre. 15 shtetas shqiptar të akuzuar për trafik të qenieve njerëzore drejt Anglisë u arrestuan në vazhdon e një operacioni intensiv mes Belgjikës, Gjermanisë dhe Mbretërisë së Bashkuar. Në një hotel që shërbente si vend qëndrimi klandestinëve u zbuluan edhe 37 shtetas të tjerë që prisnin të kalonin kufirin anglez. Një operacion i koordinuar nga 3 shtete europiane ka çuar në arrestimin e 15 shtetasve shqiptar, të akuzuar për trafikim dhe kontrabandim të qenieve njerëzore. Policia Federale Belge njoftoi të premten se banda e trafikantëve dërgonte klandestin shqiptar për në Mbretërinë e Bashkuar. Transporti bëhet përmes automobilëve të modifikuar për të mbajtur fshehur disa persona, ose nëpërmjet kamionëve në marrëveshje me shoferë të huaj. 12 prej autorëve u arrestuan në Belgjik në datat 23, 24 dhe 25 shtator, ndërsa 2 të tjerë në Mbretërinë e Bashkuar dhe një i fundit në Gjermani, pasi ndaj tyre ishin lëshuar më parë fletareste europiane. Kreu i bandës raportohet të jetë një shtetas shqiptar i moshës 29 vjeç, identiteti i të cilit nuk bëhet i njohur. Ndërkohë në një hotel afër portit belg të Gentit, që shërbente si vend qëndrim, autoritetet zbuluan edhe 35 klandestinë që prisin të kalonin kufirin britanik. Në posedimin e autorëve u gjetën 4 automjete dhe një sasi e vogël hashashi. 3 prej të dyshuarve pritet të ekstradohen në Belgjik për të përballur me drejtësinë. Ndërkaq nga 12 personat e arrestuar ditët e fundit, 5 prej tyre janë paraburgosur dhe 7 të tjerë janë liruar me kusht.
1.6 milion litra gaz i lëngshëm është sekuestruar në akuzën se subjekti tregtar kishte shmangur akcizën. Mësohet se kompania e deklaronte gazin për përdorim familjar dhe tregtonte për automjetet. Drejtoria e Përgjithshme e Doganave në bashkëpunim me Inspektoratin Shtetëror Teknik dhe Industrial ka vendosur bllokimin e 1.6 milion litra gaz. Shkak është bërë evidentimi se subjekti tregtar kishte një detyrim të papaguar për 38 milion lekësh të reja. Kryeinspektori i Inspektoratit Shtetëror Teknik Industrial Admira Bria bën me dije se subjekti kishte mangësi jo vetëm në cilësi të produktit, por edhe në shmangjen e fiskut. Por si funksionon kjo skem? Ora News ka investiguar dhe më herët kompanitë hidrokarbure dhe mënyrën se si shmangen pagesës së akcizës. Sipas ndryshimeve në tarifa doganore të miratuara nga qeveria, subjektet që importojnë gaz për automjete do taksohen me vlerën e akcizës prej 13 lekë për litër, ndërkohë që subjektet që tregtojnë gaz për përdorim familjar, akcizën e kanë më të ulët. Por subjektet shesin gazin për gatim në po të njëjtin vend ku shitet për automjete, duke u shmangur kështu detyrimin. Rezulton se shumica e gazit të importuar shkon për automjete që duhet të paguajë me 13 lekë akcizë për litër. Në këto kushte, të humburit e mëdhenj janë konsumatorët që paguajnë çmimin me gjithë akcizë, si dhe shteti që nuk karkton asgjë nga sasitë e hyra në treg, ndërkohë që kompanitë private shtojnë fitimet në mënyrë të jashtëligjshme. Kompania Bankers Petroleum ka hedhur poshtë akuzat se nuk ka respektuar kontratën për të furnizuar Tosk Energy. Për mediat është theksuar madje se edhe punonjësit po keq përdoren. Pas protestës së punonjësve të kompanisë Tosk Energy në Ballsh, Bankers Petroleum Albania përgënjeshtron deklaratat se rafineria është mbyllur si rezultat i mos furnizimit me naftë të papërpunuar nga Bankers. Sipas kompanisë, punonjësit janë duke u përdorur nga Tosk Energy që në fakt nuk ka arritur të përmbush kontratën me palëve për kryerjen e parapagimit. Gjatë gjithë muajit shtator, Tosk bëri vetëm një parapagim me vlerë prej $500,000 dhe Bankers dorëzoi në Tosk pikërisht në 1 shtator rreth 1.420 më të bruto që mbulohej nga ky parapagim. Për periudhën 1 deri në 10 shtator, Bankers ju drejtua sërish disa herë Tosk Energy, por ajo nuk pagoi pavarësisht se Bankers ishte në dispozicion dhe i ofroi të shes sasitë e rëna dakord. Tosk jo vetëm që nuk pagoi, nuk tërhoqi sasitë dhe nuk i përgjigj Bankers, por shkoi edhe më tej duke ndërprerë komunikimin me ne. Kompania Bankers Petroleum thekson se Tosk Energy ka shkelur disa herë kontratat e shitjeve të naftës bruto, duke treguar se nuk ka vullnet për të bashkëpunuar. Duke qenë në kushte të tilla, Bankers nuk kishte asnjë zgjedhje tjetër veç se të shiste këto volume në eksport, sqarohet në njoftimin për mediat. Me njëherë pas kthimit nga Gjermania, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Tauland Balla është prerë optimist për vimin e reformës zgjedhore. Madje ai është deklaruar pro edhe propozimit të opozitës. Partia Socialiste mendon se vendimi i Gjermanisë për t'i hapur drejtën jeshile Shqipërisë është fal suksesit të reformës së drejtësisë. Kreu i grupit të Partisë Socialiste Tauland Balla nga Elbasani nuk ka një përgjigje të prerë nëse kushtet e Gjermanisë të fazës së parë do të plotësohen deri në janar, por i bën thirrje Partisë Demokratike që të marrë përgjegjësitë e veta për integrimin e Shqipërisë. Plotësimi i vendeve vakante në gjykatën kushtetuese apo në gjykatën e lartë janë detyrat e shtëpisë, të cilat janë duke u kryer, të gjithë kanë përgjegjësitë e tyre. Kanë përgjegjësi dhe për ata që në mënyrë të pashpjegueshme, jo vetëm që ikën nga parlamenti, por që po aq të pashpjegueshme morën edhe flakën për t'i vënë kuvendit. I sapo ardhur nga Gjermania, tonet e Tauland Ballës janë më të zbutura se sa të kryeministit Rama për propozimin e Partisë Demokratike për një strukturë me ndërkombëtar për reformën zgjedhore. Çdo parti politike ka sot mundësinë që t'i japi këndvështrimet e veta lidhur me reformën zgjedhore. Por padyshim që zgjedhjet e qershorit të vitit 2021 duhet dhe do të zhvillohen me kod ri zgjedhor. Ndryshe nga Partia Socialiste, Lëvizja Socialiste për Integrim shpreh se Shqipërisë nuk do t'i hapë negociatat pa plotësuar nën kushtet e Gjermanisë. Dy kushtet e para janë premis për të filluar për të folur për këtë çështje. Në të kundërt, nuk ka asnjë hapje negociatash. Pas Gjermanisë, Shqipëria pret vendimin e Francës dhe Holandës, dy shtete skeptike për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Me 18 tetor, 28 vendet anëtare të BE-s do të marrin një vendim për negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut.
Pas apelit për një kompromis urgjent për daljen nga kriza, kreu i shtetit ka bërë një tjetër thirrje për të ndalur sa më shpejt shpopullimin e popullsisë. Kreu i shtetit ju referua anketës së fondacionit gjerman Friedrich Ebert Stiftung, i cili thoshte se 285.000 shqiptar planifikojnë largimin. Kreu i shtetit Ilir Meta nëpërmjet një statusi në faqen e tij zyrtare në Facebook ngre alarmin për emigrimin masiv të shqiptarëve. Referuar një ankete të kryer nga fondacioni gjerman Friedrich Ebert Stiftung, kreu i shtetit apelon për një veprim siç thot ai për të ndalur shpopullimin e Shqipërisë. Ndalimi i shpopullimit të Shqipërisë, sfida më e madhe që kërkon reflektim urgjent. Sipas anketës së kryer dhe publikuar ditët e fundit, 285.000 shqiptar po planifikojnë të largohen nga vendi. Shumica e anketuarve janë të rinj, ndërkohë që 26% e tyre deklarojnë se dëshirojnë të jetojnë dhe punojnë në Gjermani, 18% në Britani dhe pjesa tjetër në Itali. Si numër, shqiptarët janë të dytët që duan të ikin pas rumunëve me 358.000, por në raport me totalin e të rinjve që duan të ikin nga vendi, shqiptarët kapin rekordin me 40% të rinjve që nuk duan më të qëndrojnë këtu. Shpopullimi i vendit dhe shifrat e larta të personave që kërkojnë të largohen duket se nuk është vetëm shqetësimi i kreut të shtetit Ilir Meta, i cili disa herë ka reaguar për këtë fenomen. Zërave publike është bashkuar dhe Dom Gjergj Meta, i cili në një artikull të publikuar prej tij me titull "Shpopullimi si më e madhe emergjencë kombëtare" ngre alarmin dhe thotë se së shpejti do të jemi vend i plakur, pa rini, pa tro intelektual dhe pa krahapune. Ambasada amerikane publikoi një ditë më parë lajmërimin për nisjen e aplikimit për llogarinë amerikane më 2 tetor, që shihet si një tjetër derë për të ikur nga vendi. A na duhet Europa? Mbi këtë temë u zhvillua debatin e misionin 360 gradë Artur Zhejt pas vendimit të Bundestagut gjerman për çeljen me kushtet të negociatave me Shqipërinë. Debati nxehtë në studion e emisionit 360 gradë me temën A na duhet Europa? Silvana Bushati, përfaqësuese e brezit të ri dhe zëvendës presidente e Akademisë Konservatore, krijoi atmosferë debati me deputetin Kujtim Gjuzi, teksa u shpreh se me këtë kast politike nuk hyhet në Europë. Unë mendoj se atje Gjuzi me shok si Gjuzi në parlament ne kur nuk ikim në Europë. Pa u zëvendësuar nga ne rinia dhe t'ju zëm vendin këtyre. Unë jam i gatshëm të jap dorëheqjen direkt për ty nëse zëvendëson drejt për drejt. Për ish deputetin e Lëvizjes Socialiste për Integrim për Parim Spahiu, kushtet e vëna nga Bundestagu gjerman janë treguar se Shqipëria ka bërë hapa pas. Do të them që nuk është as hapje dyrësh as mbyllet poshtë një derë mbyllur për Shqipërinë. Sepse ato kushte duket që çdo gjë nis nga e para, edhe mendot plotësosh 12 kushte apo nuk e di, a janë shtu edhe këto 3 tjerat, duen vite. Një deklaratë surprizë bëri deputeti Gjuzi, teksa u pyet nga aktori Julian Deda nëse do ta votonte Artamarkun për krye prokurore të vendit. A do e votosh apo jo? Do ta marrë se ti e bojkotove prishe parlamentit ka futur i brenda. Prishe parlamentin ti prishe parlamentin. Duke gjujt me domate, vese, po do gjujt me domate, po gjuaj të rje. Po gjuaj pra, po gjuaj pra. Gjuaj të shohim, se sa të bje të shohim. Do e hajmë domatën, ndhimse. Ore, gjuaj me në parlament, do të shkojnë kom, ditën e njëjtën kom, do ta marr nga po ti shkon kom, shkon bicikleta me patina, shkon se kush po me patina shko ti lare, se unë shkoj me makinë, në kom, me autobus. Po tash ne të pyesim ty, do të votosh krye prokurore apo jo? Edhe një Artamarku vjen nga i familje përndjekurës politik që i kena dhënë asaj burcë dhe shumë mirë që t'jetë krye prokurori një ferë. Po shumë mirë. Edhe do ta votoj. Ish deputeti dhe kryetari Partisë Agrare Ambientaliste Agron Duka u shpreh se në qershorin e ardhshëm do të ketë zgjedhje të parakoshme. Mendoj që në qershorin e ardhshëm ne do kalojmë në zgjedhje të parakoshme parlamentare. Mendoj që do bëhen të dy zgjedhje njëkohësisht. Ministri Blendi Klosi është përgjigjur deklaratave të kryebashkiakut Veliaj për lejet e mjedisit të tipit C, duke thënë se ato nuk duhet të ekzistojnë më. Klosi tha se këto leje janë kthyer në barë të rënd për afro 5500 biznese. Kryeministri e do, kryetari e bashkive e dun, ministri e do, kush është zhveku në një ministri që nuk e çon këtë përpara? Ushtari mirë zhvek ndodhet kudo në Shqipëri. Lejet mjedisore të tipit C kanë përplasur në deklarata kryetarin e Bashkisë Tiranë Erion Veliaj me ministrin e mjedisit Blendi Klosi. Teksa një ditë më parë Veliaj kërkoi decentralizimin e lejeve të premten. Klosi tha se këto leje nuk duhet të ekzistojnë pasi janë kthyer në barë për disa biznese. Ka ardhur koha që
vetë lejet e shfrytëzimit të aktivitetet dhe lejet e ndërtimit të objekteve të kenë mbi veta dhe disa element mjedisit dhe mos ekzistojnë më fare leja të sa. Edhe pse u shpreh se nuk do të komentonte deklaratat e kolegëve në ditën ndërkombëtare të turizmit, Klosi nuk la pa thumbuar krybashkiakët që duan të shfrytëzojnë zonat e mbrojtura. Është e vërtetë që zonat janë pjesë e bashkive, janë pjesë e komunitetit, por ama kanë një trajtim veçantë sepse vlerat e tyre janë shumë më të veçanta se sa dëshirat e një kryebashkiaku për të bërë në to një aktivitet apo për të marrë në menaxhim një zonë që duke qenë e bukur është edhe e lakmueshme. Ministri tha se konkurenca e brendshme nuk duhet të dëmtojë zhvillimin e turizmit. Është një potencial disa herë më i madh se sa fëmijët tanë. Unë e kam bindje këtë dhe ne së bashku do të punojmë që të ndërtojmë një Shqipëri tjetër, e cila në sytë e operatorëve turistik tuaj, në sytë e turistëve tuaj, është kaq shumë e bukur, kaq shumë e dashur. Ndërsa ne vazhdojmë të bëjmë konkurrencat tona të brendshme. Po nuk duhet të bëjmë këto konkurrencë, sepse dëmtojmë ato më të bukur që kemi. Sipas Klosit, këtë vit numri i turistëve është rritur me 10%, ndërsa pritshmëritë për vitin e ardhshëm janë që ky numër të shkojë në 7.5 milion turistë. IKMT-ja nisi prishjen e ndërtimeve pa leje në Bregdetin e Radimos për t'i hapur rrugë projektit të zgjatimit të Lungomares drejt Orikumit. Pronarët e bizneseve dhe banorët e punësuar pranë tyre kërkuan të njihen me projektin para se të shëmben objektet. Fadromat e Inspektoriatit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit mbërritën në Radhim në kuadër të aksionit për prishjen e ndërtimeve pa leje në Bregdet. Aty nisi prishja e 10 objekteve kryesisht të buzdetit të ndërtuara pa leje. Shembja e tyre i hapi rrugë projektit Lungomare 2, që e çon shëtitoren drejt Orikumit. Aksioni u ndoq nga drejtoresha e IKMT-s Dallandysh Bici, ndërsa u kundërshtua nga pronarët e bizneseve dhe banorët të zonës të punësuar pranë tyre. Ata kërkuan të njihen me projektin para se bizneset të rrëzohen. Kjo zonë vetëm këtë ka të vetmen mundësi për punësim. Këta biznesmen janë erojnë që mbajnë këtë punë, kanë investuar, kanë mbusur det, me fjalë shumë gjëra kanë bërë. Para se të prishin këta duhet të prishin atë memorien e sistemit komunist që është aksionistja. Aksioni i IKMT-s kundër ndërtimeve pa leje në Bregdetin e Vlorës nisi në fillim të shtatorit, nga zona e ujit të ftohtë, aty ku nisi edhe zgjerimi i shëtitores. Pronarët e objekteve pa leje të njoftuar më herët për prishjen nuk e kundërshtuan aksionin në nisje. Çaji me bustin mund të jetë i rrezikshëm sipas një studimi të publikuar nga disa shkencëtar kanadez nga Universiteti i Montrealit. Të dhënat kanë treguar se disa kompani kanë nisur që të tregtojnë çaj përmes paketimeve me bazë plastike, duke thyer traditën e mëparshme ku bustinat prodhoheshin me bazë letre. Kjo bën që në filxhan të mbeten miliarda grimca mikroplastike që janë të dëmshme për organizmin. Me ftojen e temperaturave rritet ndjeshëm edhe konsumi i çajit, por ekspertët kanë bërë thirrje për kujdes pas një studimi. Të dhënat e shkencëtarëve kanadez nga Universiteti McGill në Montreal kanë treguar se disa kompani që tregtojnë çaj përmes paketimit në bustina kanë filluar të përdorin plastikën në vend të materialeve me bazë letre, duke lënë kështu miliarda grimca mikroplastike në filxhan. Diçka e tillë është e shqetësuese, pasi niveli i tyre është më i lartë se plastika e padukshme që mbetet në paketime të tjera, sikundër mund të jenë bidonat e ujit. Organizata botërore e shëndetësisë i kishte cilësuar paketimet e çajrave si të sigurta, por shpreh se ky vlerësim ishte bërë mbi bazën e një informacioni të limituar, duke vendosur në dispozicion fonde për kërkime shkencore. Tashmë studimi i fundit mund të ndryshojë situatën në këtë industri. Ekspertët bëjnë thirrje që të ketë një angazhim më të madh të institucioneve që merren me sigurinë ushqimore, ndërsa për konsumatorët këshillohet leximi i etiketave për të siguruar që bustina e çajit është e përbërë nga një bazë letre, nëse ky informacion jepet. Ende nuk mund të thuhen me siguri dëmet që shkaktojnë këto paketime, por është e qartë se niveli i mbetjeve plastike, ndonse nuk dallohet me sy të lirë, është më i lartë nga produktet e tjera. Shkencëtarët kanë apeluar edhe kompanitë që të tregohen të ndërgjegjshme në këtë pjesë dhe të rikthehen metodës klasike të paketimit. Sot në hapësirën